Jeni me emisionin sportivare në këtu në Tribuna Channel, ku sonte do të jemi së bashku për afro një ore gjysmë për të mësuar më të rjetë nga sporti vendor dhe ndërkombëtar. Sonte me theks të veçantë do të flasim për IPKO Superligën dhe xhirën e 5 të saj. Me mua këtu në studio kam 4 panelistë. Në anën time të djathtë është gazetarja sportit Qeça Krelani. Mirëmbrëma dhe mirësevini. Mirëmbrëma. Pashtu edhe trajneri Bekim Shotani. Mirëmbrëma. Ndërsa në anën time të majtë është Faruk Statusi, trajneri futbollit dhe Lorik Majuni, futbollisti flamurtar. Jo. Trajner, po nisi me ty. 5 xhirë deri më tani janë zhvilluar, po si po duken kjo edicion deri më tani? Mor përgjithësi çdo vjet është për fakt keq, ndoshta çdo vjet kanë dhe ekip po ka po as shumë probleme. Këtë vit domethënë është keku i cili ka me probleme jashtëzakonisht moja dhe siç duket është veç është dërzu ende pa fillu kampionati dhe kjo domethënë nuk është mirë kampionatit në përgjithësi. Për ndryshe, një befasi ndoshta flamurtari që është në kuadru, është në vendin e parë. Sa i përket tjerave ekipe, domethënë është gjithmonë probleme. Drita për një sezon jashtëzakonisht mirë, për një paraqitje ndoshta për mendimin tëm të mirë edhe në arenën ndërkombëtare, është në një krizë të thellë e cila nuk është në të mirë të futbollit. Është vështirë ekipet me mojtë një kontinuitet ndoshta 2-3 vite rresht ekipen apo formën. Sido që të jetë mendojnë që 5 xhirët e para me një befasi nga flamurtari, kurse një kampionat mesatar si gjithmonë. Qeça, për ti sezon ndryshe, tani je edhe në komentim, si po duken? Mirë shumë, Agan, po është interesant në Superligë, që ka nuk po ndryshon është këtë trendi i ndrimi trajnerve, momentit kur nuk duhet. Do flasim e vonë. Po, për cilën do flasim e vonë, flasi për komentim, apo... Po, si po duke këtë sezon? Atire, përgjithësi, sezon produktiv, mirë po përshojim rënjet skuadrave cilat ndoshta nuk i kemi pritur që të kenë këto rënjes, ngritjet të skuadrave të cilat ndoshta nuk kanë qenë fare në aspektin edhe të fondit të lojtarve, por edhe të financave, etjere, etjere. Mirë po, shumë herët flasim, është vetëm gjiroja e 5. Ne kemi par sezonin e kaluar, për shembull Llapin e kemi pa, që ka qenë kampion dimror, ashtu, ndërsa Drita doli pastaj të finalizoj edhe të marrë trofeon, edhe të fitoj edhe një super kupe cila i ka mungu vite të shumë tak, jo, asë njerë se ka fitu. Kështu që shumë është tiret flasim për Superligën, po diri më tani është bërë shumë interesant, sepse dhe mediat e kanë faktorizu dhe kanë silë vëmendje shumë të madhe prej audiencës. Kjo është do të ndoshta dalimi prej herave të tjera. Tashmë lojtarët trajtohen si profesionist, trajnerët po ashtu do doja që ta kenë një lloj respekti pak më të madh, duke fillu prej pagave e tutje, po do t'i diskutojmë pak më vonë. Flasim pak për si gazetare, si moderatore e sportit, si po duket? Po, atyre shumë mirë, vetëm që nga njëherë kur je vetëm të thëtë, ndihesh pak si jetime, ke dëshirë që kur ta kthesh kokën shosh edhe femra tjera cilat komentojnë ose moderojnë futbolin në këtë rast. Mirë po, më në fund nuk do të flitet vetëm për herën e parë, tash do të flitet për herën e dytë, një femër tjetër, pse jo, kështu që në përgjithësi, mirë. Mbrëm në takimin Prishtina edhe Ferizaj, dirisa ishim në komentim, e pam një lojë cila ka qenë totalisht e varfër, qka na mungon neve në komentim, ose më mirë do të thëja, ajo qka do dëshërënim të kishim komentim është që një lojt të prodhoj gola shumë. Aty do t'ishte pak më letë edhe për komentatorët edhe për analistët e sportit që përdo trajneri Varuku. Trajner, e njëse me Balkanin, por tash nuk jemë trajner i tyre. Po, ka qenë një ko prej 8 mujë që kam kalu të Balkani. Nga Liga e Parë. Nga Liga e Parë në Superligë. Kemi më kalu për mrekulli, ka qenë një punë mrekullueshme, kena pas një kampionat mrekullueshëm prej 8 mujëve as një humbje, 10 fitore, 3 barazime, në kuadrim Superligë, ka qenë gjithë që ka mrekullueshëm, për mrekulli kemë na fillu edhe në Superligë, kanë qenë ato qashtje teknike të mija dhe shtabit teknik të udhëhequra nga Balkani, nuk jemi të akordu për disa gjëra dhe unë jam të rejkë. Okej, atër Lorek, ti tash je pjesë e skuadrës së flamurtarit, ishe në Prishtinë, si të pretëm? Po, në fojtë drejtën, ka qenë e pritë, shumë e mirë që e lojtarë qenë të flamurtari, janë shumit që qenë nga Prishtina dhe njifemi, po, pa morë parësyrë se si presin ata, a qa, na kemi orët e flamurtari për me lujtë me bo sport, po, sigurisht që me këpiritja ka qenë shumë e madhe dhe ka ndiku që
kemi fillu mirë kampionat. Trener, të ndonjëm pak të kjo sezon, shumë lejtarë të ardhur nga Shqipëria, Macedonia, Bosha dhe Tuaj. Sisha, a ka produktivitet nga ta? Apo vetëm po blejnë hajtë? Une dhe maherët e kom thonë edhe jesë mbësë aty në fjole, se gjithë mund e kom thonë, në futbolin e Kosovës ka nevoj, futboli Kosovës ka nevoj edhe për trener dhe për lejtarë dëshmu. Nuk ka nevoj veç për me bo numër. Si duket ekipet tona, jenë po vetë knasin vetëm me marë një futbolist. Edhe asë ma kesë është kur asë nuk e kanë po të lujtë në asë një ndjeshe, asë nuk e kanë, nuk e dinë se qka po së dëna e futbolist, po vetëm hajde se është për Maqedonisë apo për Shqipërisë. Unë dheri tash në futbolin e Kosovës, nga është anë mëstama asë një, apo shumë një numër i vogël e kompozje e kanë po dalimin si futbolist, apo qoftë dhe si trener. Nuk e di se në cilin ekip për bën një lejtari jashtu, që ka orë për Shqipënisë, Maqedonisë apo Pindikur, për bën diferencën e potel që është maj aftë apo maj mirë ose po ma produktiv se lejtarë të vendohë. Kjo është përëdhimbje. Vjen e lejtarë për jashtë, paguhet sa të tre futbolistat Kosovës, kurse një futbolist jo një vendohë, jep kontribut shumë a shumë saj. Të gjona do të më sharu mirë dhe do të me bërë. Une nuk jam për mos më zhvillu sporti. Sporti zhvilluat duke marë trener që ndryshon qasjen që është për momentin Kosovë, një futbolist i cili e bën diferencën në gjitha aspektet, sidomos në fushë, me dëshmu vetën se ajo është një ka orë për një kampionati ma profesionist si në Kosovë, është vetë ma profesionalist, ka bagajt do një titli apo do një ndeshën ndërkomtare, unë në deritash nuk pësha, është për këtë qare, po mendoj se kjo do të t'ju bje në kokë u lecëve të klubeve. Ta marrë një futbolist, ma mirë është ta marrë një futbolist i cili është javlen, se ti marrë është 4, veç të bëjsh numër. Unë mendimi jam është kjo edhe mendoj se është i drejtë, se nuk pësha deritash në është ta mëj me qenë gabim, po klubet që janë për momentin nuk kanë marrë një futbolist i cili është të e bo shumë diferencë. Lerek, edhe ti ke luajtur me shumë lejtarë të huaj, por a ke fillur të themi diçka të mirë nga ta? Apo më fol drejtën këta lejtarë që kanë ardhur për Shqipërinë si një edhe prej kampionatit atje. Ka lejtarë që janë dëshmuar, po tash është vetëm fillimi i kampionatit. Pastaj te Prishtina vjet ka qenë ai Bozhovic që edhe besoj se Faruku po jetohet me mua që ka bërë diferencën, se ka bërë diku 15 asiste edhe gola ka bërë. Po edhe tash të drite ka orën, i bashkëlitarë jam i që këmë lujtë është e i Vucoj, ka gjitha klubet e Shqipërisë ma të dhajt, ka lujtë kupët e Evropës. Po nuk, akoma nuk kemi ndesh me, nuk në ka ra, për shambull me të drita kanë qenë vetëm këta të Shqipërisë, nuk ka qenë në ka. Kemi tek Gjilani, kemi nuk, shumë këta. Nuk kemi ndesh akoma me ato ekipe tjera, po tash po folim në aspekt tjetër, të Lopi s'ka asë një lejtarë të uj, po këta lejtarë që në mene që Lopi është pi ekipe më të kompletuar me ligë, po me lojtarë kosovar. Po do të thonë që s'bëm me orë lojtarë të ujë, është shumë mirë që po të sfaru ku me orë lojtarë të ujë, se e ngritin cilësinë. Tash, a është punë futbolë ajo, a kalpët për ekipin që thonin ato, si komponohet me ekipin, si janë gjarët. Pastaj, deri në fund kampionatit ka shumë lojë dhe shpresoj që me dhonë diçka të mirë që edhe na me mësu për tyne. Qeqa, e përmeni trajneri Faruk që shumë lojtarë po vinë të huaj, por kemi edhe lojtarë të huaj, të themi edhe me ngjyrë, që po vinë pas një centë, të promovohen dhe të dalin diku jashtë. Është shumë e vërtet, sepse dhe ne shpesh kur kemi realizu intervista me këta lojtarë të huaj, sidomos nga Afrika, mënyra se si trajtohen nuk është edhe bash, mund të themlirësh në shumë përgjithsi, nuk është në regull. Pa, ata vetë ofruhen. Ata ofruan sepse ëndra atyre është të luajnë aga në Evropë. Edhe do të të i nështrojnë orekseve ose disa gjërave që gjdo kryesi i ka, do të mund me dhe që është keqë përdorim. Kemi folë për shambull me Oto Gjan, një lojtar i cili për dy sezone rështë e ka bërë diferencën, se foli do të të trajneri që akuma edhe po vreje tash për shambull që akuma nuk kemi do një lojtar i cili ka bërë diferencë. Ne e dim shumë mirë një lojtar që të qenej për një sezon 28 gola ka qenë shumë e rallë. Njëjtë ndodhi edhe sezonin që e lam pas, edhe pse i doli pak për para Mirdin Daku, ndoshta paralelisht ka qenë me gola. Sa i përket do të thotë prezencës së këtyre lojtarëve, ne duhet kemi gërshëtim. E vetëmja mënyrë është që të arrihet ndoshta edhe tregomi superior dhe të jemi më të avancuar sa i përket Superligës. Gërshëtojmë lojtarë të huaj, trajner, mirë po, unë do të ndalesha pak edhe tek trajnerët. Pse gjithë ky durim për trajnerët e Shqipërisë,
gjithë këto gabime që shkojnë do thotë në urë, gjitha këto shanse që dhipen në trajnerve të Shqipëris, kur e dim shumë mirë dhe është shumë evidente që kur ka ra rasti tek trajnerët kosovar, me tre lojtë të cilat ndoshta kanë rezultu fatale për ta, ta e shkarku nga detyra. Ose ka trajnerë të cilët fitojnë për herë të parë në historinë një klubi një superkup edhe prap shkarkohen nga detyra. Pse gjithë këtë dorim për trajnerët të Shqipërisë? Një që si që ka ndodhë për shembull me Mireli Osen, i cili si duket se dhe e dim shumë mirë që dhe në futbol kërkohet bashkëtesë, ai duket që as është i interesum apo nuk po klikon bashkëtesa aty me lojtarët, unë shumë të doja ta dija një gjë të tillë. Pra nuk ka sinkronizim, nuk po gjen gjithë përbashkët me Prishtinën, edhe deri tani ka qenë arsytimi që ju mungon stadiumi. E kanë stadiumin? Tani e kanë stadiumin nivel europian. Ndoshta dritat kanë qenë shumë të mdoja se janë mësu me lujtë me kushte minimale. Po në anën tjetër, ka fond lojtarëve Prishtina që edhe unë si femër e bindur jam që do t'i bëja ndoshta jo kampion, po në top 3-she do t'i dërgoja se në top 2-she. Kështu që nuk e kuptoj pse gjithë ky durim ndaj trajnerit Mirel Josa dhe të tjerëve të cilët vetëm ishin. Trajner, po më intereson ju, a të pyeteni për lojtarët tuaj që vinë në skuadrën tuaj apo vetëm kryesia e bën atë ashtu? Në që fati Superligës, futbollit kosovar është gjithmonë ndodh diçka herë e parë. Si duket na jena të gjitha aspektet për herë të parë. Është herë e parë, për shembull, klubi është shumë e rëndësishme ta ketë një menaxher. E kemë fjallin një menager të mirëfilt, jo një menager shok, një menager kojshi, një menager tafën familjës, po dhe kom fjallin menager të nivellit që kërkon klubi një trener. Edhe në bashkëpunim me trenerin të gjindet aja pozit ku treneri ka nevoj mas shumëti. Ardhjet edhe shkumjet në për klube shumë pak, them shumë pak realizohen për mes trenerit. Për shembo për prurin e lojtarve, trenerit gjatë një afatit sa të punon me ekip, a e shek ku është emergjente nevoja për më ardhë, emergjente. Ndoshta aty ku kemi mas shumë të emergjens nuk vjen heq për forcimi. Vjen një pozitë ndoshta ku janë 3 ose 4, për shkak se duhet të mersh, duhet. Tash kur them duhet e kuptushme, janë mësit mas mësit e kështu me ratë. Pra ndaj edhe vlera e futbolit nuk mërin atë nivelin e shkallës lartë. Është nivelli pak ma jonqët. Anën tjetër që është me rëndësi, e ciku shumir treneri Farok, nuk kemi CV të të pasën, që ne të orientuemi. Masa ne nuk kena në treg, kemi në treg, por nuk kemi treg në nivelin profesional të menagjerave, qësis trenerave që ka për shembl Kosova. Përshkak se një menagjer që të afron një lojtar, nivelit që kërkan, është një përgjithsi, sepse ti do t'hish kampionat me to. Edhe rasaj nuk ke. Është gjire 5-6 du t'pritsh. Do të shprejsh se është arë si është arë dhe jam pagu mjetet dhe ta shku met suksesi trenerit. Ajo dëshira që ka pas trenerit ose që ka pas emergjent të atë. Pra jam shumë faktor më rëndësi, po Superliga është një cikl që zhvillohet me 3 cikle. Jënë 11 ndeshje, 11 ndeshje, 11 ndeshje. Për të analizuar ma konkretisht, për të ardhur në bazikën e lojës, në bazikën e punës që arrijet atë, sepse gërshetohen shumë faktor, kur nuk është vetëm një faktor, janë shumë faktor, duhet pritës paku një ndeshje. Janë këto 5 ndeshje, po këto janë 5 ndeshje që shumë na mashtrojnë, edhe shumë na shtin me dalë pej temeve dhe me gabue. Pra ndaj unë menoj që mas 11 ndeshjeve, do të jemi aty shumë matë sigurt, do të shohim nivelin e lojtarve, sepse zakonisht ka ekipe që fillim paraqiten kriza. E kemi pas rastin e Dritës, Drita ka pas krizë bo kampion. Kemi rastin edhe shkarkimet e trenera. Mënyrat e shkarkimit të trenerave janë nivelit ndryshëm. Unë nuk kam drejt me folë për një trener që është shkarkue, çka ka ndodhë. Kam drejt me folë veç për veti. Po tjesh i bindun që asë një trener nuk shkon një klub më shkarku. Tjesh i bindun që asë një trener në botë nuk shkarkuat për një elementi. Gërshëtuan shumë faktor edhe të shtyjnë ty me eqë do reqe. Si është e mundu një trener të punon 2 muj, tja përgatit shë ekipin, tekniko-taktik, kondicional, psikologjik, filozofik, fiziologjik, e në gjitha aspektet dhe ti, hajde po shkojti shpia. Jo, veç du të me kohën diqka shumë e madhe, ose diqka që nuk bënë. Në situata emergjente, ose situata, dhe gjo, treneri kur din të mbonë ekip, treneri kur din të audhejsh një ekip, treneri du të din edhe të tërhiket.
sepse ka situata kur trajneri tërhiqet edhe ndihmon ekipën shumë. Edhe ajo është filozofia e lojës, edhe është filozofia e mençurisë. Është filozofia e mençurisë se shumë trajnera tërheqen, ekipet dështojnë edhe mburen. Jo, trajneri që ka punuar mirë, trajneri që ka dhënë fryte, trajneri që ka kontribuar në aspektin pozitiv, edhe gjatë tërhiqjes tij ekipa do të jap pozitivitet. Nuk duhet dalën këto të mburem se po shkon shembull Ballkani mirë. Absolut. Nuk ka qasje, nuk duhet me marrat pozitivitet. Po po duhet të thonë që trenerat zakonisht largohen për shumë faktorëve tjerë. Unë jam larguar sepse kam menduar që është më e mira për Ballkanin, edhe si po duket është më e mira. Edhe nuk ka krizë kiameti. Jeta vazhdon. A keni pasur ju dorën në transferat e Ballkanit në fillim të sezonit? Dgjoj, ka lojtar që unë i kam pruar. Për shembull, është Lart Eminin, unë e kam sjell. Për shembull, është Egzon Shabanin, unë e kam sjell. Ka qenë me insistimin tem drejt për drejt. Kanë qenë edhe 5 lojtarë gjatë tjerë që unë e kam insistuar dhe kam kryer bisedën me ta para një muaji pa u kryer kampionati, se dihet si shkon Super League. Domethënë ti duhesh shumë herët na si kemi pasin kuadrimin Super League, jemi këën aty edhe më herë jemi kuadruar me lojtarë. Po nuk kemi mujt ata 5-6 ti sjellim edhe kanë ardhur disa tjerë. Përmes menaxherit, përmes menaxherave të tjerë që sot në Kosovë ka sot dushë dhe edhe realizohen disa edhe me të njohshëm me krejt. Po çfarë më rëndësi trajneri pe 24 lojtarëve duhet ta krijojë atë bërthamën, atë grupin homogjen, atë grupin e mirë edhe të jap frute. Nuk është të thonë që në fillim të dhëz, po thash cikli më i mirë i një suksesit një ekipës është një mendeshje, edhe atëherë mund të dalim konkretisht të folim më sinqerisht edhe ma mos t'hinë gjyna me lojtarë dhe me ekipe dhe me trenirë. Nuk është problemi me një gjyna të, këtu është problemi në realiteti. Nëse një trener i Shqipnisë vjen një vjet, në klubin matë ma në Kosovë, dhe marë shambull Prishtinën, edhe nuk ndryshon që një vjet kur gjë loja Prishtinës, veç vjen të ra loja Prishtinës. E këshyrë Prishtinën 90 minuta, nuk e din se qka për kërkon. Kja është edhe më shme. Unë e së qëmë Prishtinës, këmë lujtë kur Prishtinë. Prishtina është klub më i madh në Kosovë, to e dimë gjithë. Prishtina e fortë është kampionati i fortë. Kjo është realitet. Prishtina e dobët është i varfër në kampionati. Kto e pranum se pranum është realitet. Por shumërishe në 3-7-9. Cilin trener 3-7-9 e ka dëruë sikur që e ka Maganin tërë. Me 4 pikë. Asë të trener së të kështë të lirujës. Gabimi më i madh është i ekipeve. Vjen një trener si Bekim Isufi, fiton titullin e kampionit, e fiton kupën, e fiton superkupën, paraqitet në arenën ndërkombëtare dy herë më mirë se Prishtina. Vjen një trener që ka bërë 5 herë kampion Shqipni. Shqipni me Skënderbejën që bëj ose trener, kush dush bëhet? Kush dush? Edhe kur dush? Si dëmë kresia e Skënderbejën më bëhet kampion, kush të edhe Skënderbejën bëhet kampion? Edhe e që ashtu e ka edhe që. Vetë ju pëtë kalëzën fakti. Me loj, ekipa e Prishtinës lojën matë dëpte në Super League Kosovë se po. Matë dëpte. Trener, asim thosha, shkoj flamurtar. Ku shkoj trener flamurtar? A kaj Majdeniz. A shkoj, a erë treneri Kosovës, asim thosha. Do më të pikë, tre më të pikë. Nuk është të vlerësue puna, une nuk jem lokalist. Unë jem për me pru trener edhe lejtarë dhe kontorës. Nuk rritet niveli, nuk rritet cilësia. Po jem me pru trener, cilin tonë nasë bashku dhëtë me shku me këqyre dhe me mësu për ti. Unë e përstajo. Jepja rrugën 10.000, 20.000, po unë e si trener i vogël që jam, me shku në tribina me këqyre me mësu për ti. E jo unë me ikë për tina. Jo e për ma gërtit mu Prishtinë me shku me këqyre. Vjen një trener pia tjeta, po dikon për ma gërtit me shku me këqyre Prishtinë në mua. Kjo nuk kanë rejtë. E përmeni lirikot lejtore Prishtinë për shvizi. Po një lejtore ku vjen Prishtinë. Qaj e këpot dhe qaj u dok pak se tjerë t'i konë kur që esi. Edhe u dok pak maj mjës dhe tjerë. Edhe në duke qkaj. Qka ponë i Bozhoviqi e Prishtina në Evropë. E atinim, me ditë Prishtina për kuna ka u blikë në Evropës, kajnë me lëtë. I madhe i vëgër, për kërëtarit, dhejtë ekonomit, dalin të restadionit dhe kajnë me lëtë. Kamarera që punojnë pizza që pjekur, i ka në të uvë. Kjo është edhemshme. Nuk është edhemshme për upë për një ekipës të madhe. Qysh upi drita për i madhe, nuk është marë, se madhe është super ekipë. Vita Europi dënë dhe longë, të tërejnë jënë shku në grupe, që ata të qëtërejnë... A tërejnë ekipe shumë forta! Nuk është që është të fërështë në marjera. Ma e rohë, si Prishtina, i kërpujnë a hezë. O është me.
vjen në treninger, treneri, a staru, kur gjojës ma, kur gjithë mund të umbrojt, këtë trenik, këtë gjithë mund kohë e shqiptarë është këtë umbrojt. Kur, kanë se Sulimaj? Jo, në burë nuk shkojnë se ka trenera në Kosovë, që mund me bunu, jep jam më në mundësin të rive, s'po tha mune, jep jam mundësin. Po nëse e bjen, veç e bjen, unë jem për mu. Bere, burë, shkojmë këtë, trullit edhe në shkollë dhe të mësojnë apitina, që ka përpunon. Apo një lejtar, të marëm shemë dhe dhëmë, ojë trimat e Kosovës, i dhëmë të ri. Orë një dhe qënë që të përbëdhës që shpëllu, në shpëllu diferente, përsa në apitina, se nuk ka marë. O kjo nuk mëndur, kjo veç përshkërën këtë, unë përshka që e kontër të tërre. Unë përmenoj që e përbërasori, profesori Lopi, përmenimin ta, këtë kërë kënë fjollë, këtë kanonë, këtë është labjanë përfërë kuna, unë e sëfori kuna kërkujna. Edo mendimin ta. Lopi vjetë, ka posë qasit ka bushë. Si vjetë e kanë dru qasit. Si vjetë i kanë zilë, që shtojnë këtë në herë, e kanë totë shopin për shqeqerit. E kanë morë dhe tyrin e vetë se cili, pranartë, e kanë morë dhe tyrin e vetë, e kanë morë njënë profesionalizm i pri klubit. Edo unë të garantoj, të jetë garantoj, po jem shumë i bindu që Lopi është kandidati kresuar si vjetë për titullë kampionit. Këto të mërtë, qështë duhet, kështë duhet. A barazim, unë i garantoj që Lopi është ekipa me organizume tash për tash, se se cili e ka punën e vetë, dhe tyren e vetë. Edhe funksionon klubi. E qenë se Ferenikli, unë i mendoj se Lopi dhe Ferenikli, të dy ekipe për menimin të jam janë, nështë unë më i me gabu, po janë konkurent tash për tash, bost asojna që akum pohënë si cilësti, si kvalitet, që kanë mranda për mranda në ekipë. Ate që guzë ndërrua, shkoj me materialin e parë, Feronikeli me dritën luajti ku Feronikeli e deklasoj dritën 4-0. Jemi këthyre në studio, trener po e njësi me ty, Feronikeli letën të i dritës 4-0, ndoshtë edhe me një lejtarë më pak që luajti dritën. Edhe pa trener. Ndoshtë edhe një lejtarë më pak, po të dritëta kanë dikuën dërsa shumë arsye pas largimit dhe kemi sufit. Edhe shumë e shumë probleme tjera të cilat përdalin tash ko pas kohë. Mendoj se aja ka ndikuar ndoshta edhe pse në pjesë e parë dritës e mirë, jo e dopt, me disa raste të cilat kanë shumë më shënu, por si duket edhe përjashtimi një futbollisti Ferenikli Bjar Shaboni, një futbollist i cili e bart borën kryesore ndoshta mes fushë e drita, ka ndikuar edhe pse Ferenikli e thash është për mendimin tim një kundërshtar, një ekip solid edhe shumë e mirë. Si të që tjetë, mendoj se uroj si edhe drita, se nuk është mirë të futbolet, nuk është mirë asë për dritën, asë për tifos të dritës, të cilët ja zakonisht tifos të mirë edhe për klubin, si për një periude shumë shkurt më rakështu, unë mendoj se edhe shpresoj që drita do të gjej formën apo mënyrën se sa ma shpejt del piksoj krizës, në mënd tjetër, edhe pse ka upi Ferenikli në këtë rezultat, ndoshta nuk është, ku me ditë, qka se Ferenikli thash, është një prej ekipeve ndoshta e organizuar shumë mirë edhe gjithë raportin, gjithë aspektet. Po ndoshta një rezultat i cili nuk është prit, padyshim nuk është prit, po mbas këtyre rrethonave ndoshta gjithë rrethonat edhe këto problemet e kanë bërë. Mendoj se edhe urej që drita të kthjellet sa më shpejt, mos ndodhet, mos të ndodhë krizë ende më shumë. E morën komentin për staruan për Zekria Ramadanin, vendim i dur apo ishte edhe më herë trajneri për në këtë? Us mendoj as për ato as për këto, mendoj që Ferenikli u desh me zgjedhjen brenda në Kosovë. Jam i atij mendimi dhe jes se ka trenerë të cilët mund më i pri Ferenikit edhe shpollë dhe kampion. Unë mendoj nuk kam personal me asnjëun, as do të kem asnjëherë me asnjë. Do të jemi drejt për drejt gjithmonë. Edhe mundohna me qenë drejt për drejt, ndoshta edhe nuk jam, po mundohna. Unë mendoj se në Kosovë ka trenerë të cilët është dorë ta marr pranën e Ferenikit. Lorek, si e shek ato dy skuadra në luftë për titull? Unë thëmë që drita kanë gjetë, po besoj shumë që kanë me urikëm, se kanë ekipë si lejtarë, mrena për mrena ekipit, kanë nështë edhe skuadrë më fort Kosovën. Te ke mundi kampion? Janë edhe kampion aktual, po kanë dikua të problemet që shpresoj shumë mi kalu, se është që në gjëna për futbol në Kosovës komplet, që vitin e kalu me qenë kampion, edhe këtë vit me dalë ekipë jo serios. Besoj që drita i kalon shumë shpejt, edhe ka më këtyjo të i kujo po vene, se janë vetëm 5 gjirë që kanë kalu, kështu që shpresoj për dritën me arrit, me u këndit. Kurse Feronikeli, si drita një ekip me shumë lojtarë, besoj që të Feronikeli ka edhe një ekip dytë për Superligë Kosovës, me asë shumë transfere që ka bo. Po deri në fund është të shikojmë, ka shumë ekipe që më mërmendin që kanë me qenë luftë për titull, është edhe Prishtina, është Lapi,
pastaj pak më habit edhe... Flamurtari, o? Ja, flamurtari njerës, është herët. Treneri tha 11 gjerë, unë përthëm 22 du të me kalu. Njejtë si që kalu në sezojnë e kalu, të të që u desh loja a fundit dë vendose i Prishtina dhe Drita. Pak më ka habit edhe Trefsa të të nonë, se kom prit që me qenë ma lartë. Edhe ata kanë edhe një trener dëshmum në Shqipëri, edhe lojtarë që kanë morë prej jashtë, të shikojmë, është akoma vetëm fillime dhe avash avash. Tu duhet më ndërlidhë. Trefsa të dënonë e ko trenerë e Shqipëri, i ko 80% lojtarët jashtëm. Shumë pak vendurë pa lojtarë. Kush nuk e shetë Trefsa, nuk duhet këtëm pesha. Në 5 pikë, në në. Kjo është diferenza që e bujnë ta që i vinë këtu me lujtë, edhe që i morin ka 2-3 milionë në rogë. Unë nuk e shetë që është diferenza. E shetë diferenzen me lojtarë vendurë, që është flamurtarë, me Liriku. I Prishtinës, në Prishtinë jetën këj. Edhe asim thosë që trener për jetën Prishtinë. Pas ka do më thonë. Që u thesin dhe që i lujnë. Nështë që tjetë, unë me zaj që do të me ndru të qasin. Me që jemi të Trefsa të të nënë, që pa pëndohë me Trefsa të të nënë, shumë i caletarë të huaj, shumë pak vendohë. Nuk e di, në gjatë a fotit kalimtarë shumë bujtë ma dhe kam vose Trefsa, po merë lejtarë nga jashtë, po merë lejtarë shumë cilësorë, ndashta me kohën që shpelypin këta trenerat e Shqipnisë, këta këshin marak më arzëtu, na duhet kohë, nashta për ju deshka kohënja 2-3 vjetë, dirisat fjellën, ku po di, nashta që është kohë ju duhet atyne, me ndaj se trenera Kosovo nuk i duhet atë shumë kohë mu fjellë, këtyne për ju deshka, nashta ka dorim 3-7-9, e pas ka fitu një vardurimi që nuk e ka pasë më kalumën me trenera tonë, me pritë ma gohënin, dirisat i bëtë qefja tia për litarë tjetë. Qeqa, e pa më një Ferenikal më ndryshe me Zekija Ramadani, më sulmues. Po, sepse Agani i ka 4 sulmues për mendimin tim matë mirë në Superligë. A dhe starua i kështë e por? Kështu që, po mirë, ne dim tashme që edhe ka investu Ferenikli. Mesa, kam informata e ka marrë një sulmues prej Liris, a ishte, apo jam gabim? A, të Malvani? Në fakt, Ferenikli ka shpezu edhe ka investu parat mdoja, do të tek sulmuesit. Kjo, po mendoj të regon që ndoshta ti mund t'investosh para, po parja ndoshta ta hap dherë në dhomë, po zdo të thotë që të mund të mbaj në dhomë. Në rastin e Ferenikli-t, ne kemi parë që dherë me tani ka dhenë non-stop loj defanzive. Ta shvita këta veç do të kanë fillu që dalin prej barazimit, shpresoj që do të kenë seriosisht, nuk do t'i qëndroj, nuk do t'i kthejnë me barazimit, edhe faktit tashme që i kanë 11 pike dhe qëndrojnë mbrapa flamurtarit, të regon që me barazime kanë marrë ndo 7 pikë, por nëse dëshiron që të fitosh superku, barazimi nuk sjell efikasitet. Du të fitosh pike dhe ne e pamë për shama me 389 ka qenë loj shkatrim nervash. Si shim fare ti interesum do të thot që të fitonin, të të rënin lojt bukur, krejt shka ju intereson të ishte ndoshta shkatrimi i lojt se Trefsës të të nonë. Nuk e di që ka të flasë ma shumë do të thot për Ferenikli për momentin, veç sa ka ndalë prej barazimit dhe përshpresoj që të vazhdojnë me këtë ritëm. Shpresoj më mas jo vëstashme. Po dhe, apo se ta që kene ju derbi në është interesant. Më falë, besoj që një Ferenikling kështu dhe do t'i përgjigjesh, po. Në dy vjetë e fundit, asë një umbje se kom për Ferenikelit. Shumë mirë. Trener, të ndalim pak të Starova, atë të gjitha ato barazimet, u quaj ke njeri ju i barazimeve dhe një fitore u dërsh që zërsh kërkuaj. Po, nuk besoj që ka qenë pikrish veç aty shkarkimi, me siguri i thash edhe maheret të trenerin janë shumë faktore dhe mledhe nga një dhe pasandej shpërthejnë, për ndryshe Ferenikeli gjdo rezultat tjetër përveç titullit është dështim, përshkak se ka grupin ma homogjent ekipeve në Superligë, masa ne e ka një udhëtësi, super një udhëtësi, tem një udhëtësi e cila është për lakmitja këtë gjdo klub, masa ndej ka bugjet, muj me thonë liresh bugjetin matë mire e ka në Superligë. Kur t'i gërshëton këto tri faktor, këto tri elemente, atëre del që i me të vërtetë Ferenikeli me gjdo kush duhet, jo me gjdo kush, po do t'ja bërë një zmetin edhe do t'jetë aty për titull, për ndryshe nuk do t'ketë diqka. Une bashkë e kom shiqu këtë deshen me Dritën, t'jeni t'bindur me siguri edhe jo e keni shiqu edhe keni po që ka pasë nivellizim edhe balancim t'lojës të erin largimin e lojtarit me kashtorin e Dritën verë, për ndryshe ka mujtë edhe Drita shumë letë të shënën.
edhe një shkullë e kështë. Po, po, mu ka dhimë shumë drita, pikërisht për shkak se ka qenë luft psikologjike, pas largimit të Bekim Jusufit, i cili për mendimin tem, këtu është një gabim i udhëtësisë, pikërisht kom drejt tash me full për kolegën tem, Bekim Jusufit, për shkak se Bekimin nas një kush nuk e kuzu udhëtësia me lonë të largohet. Pamvasir dëshirës Bekimit, pamvasir të gjithave, Bekimin nuk ka du me lonë mu largohet. Sepse situata ka qenë e tillë, cila Bekimi ka prodhu shumë atë ekip, Bekimi është një treneri, mund të them, ndër trenerat më të mirë në Kosovë, edhe jam i bindur që gjithçka kishte me qenë ndryshe për dritën në lojën me Feronikin, edhe jam i bindur që rrjedhat e dritës kishin me qenë vazhdim kampionatit shumë më ndryshe. Shumë më ndryshe për shkak se Bekimi ka arritur një titull, e përmendëm këtë suksesin e tij. Edhe në anën tjetër Bekimi është i atij vendit edhe në gjerë bazën, bazamentin e dritës. Kështu që thash, një trenerit për mja vlerësu punën, angazhimin, filozofin, edhe të gjitha vlerat janë 11 ndeshje, janë një cikl. Për shkak se me 2-3-4 ndeshje është shumë shtirë, në anën tjetër na kemi edhe probleme, jo probleme, po na kemi vështërsi na trenerat për shkak se udhëheqem për njerëzve që pak kanë të bëjnë me futbol. Unë i respektoj paratë e tyne, unë i respektoj punën që e bëjnë për klube, unë e respektoj sepse pikrisht ata janë një herojt që pengriti nivellin e futbolit. Ama nuk është të thone unë e që kom, du të me marrë një këshiltar për gjërat posaçme të punës që e zhvillojna. Sepse dini edhe kryetarët dhe kryeministrat e kanë këshiltar, për çka kanë, për pikrisht punën që do të realizojnë. Prandaj këto edhe ndeshët aja balansi, edhe them që më ka dhënë të drita shumë, jam i bindur 100% drita ka më kthy shumë fuqishëm, keni të bindur, drita ka më kthy fuqishëm, sepse ka ekipën, super ekip ka, edhe është mirën e futbolit, edhe besoj që pas gjiros, pas dy gjirove tjera, drita ka me qime një fëtyr tjetër, edhe pikrisht do tjetë prapa ty për titull kampionit. Trenerë përmeni largimin e Bekim Shoton, Bekim Jusufit më fani, por vërëm është lagura dhe drejturi sportiv Fesnik Kërçeli, në postimin ti thuet që nuk i kishte duart e lira, kishte edhe disa njerëz që nuk e dinin për futbol. Ju profesionista. Po, për fat keq, na për shumë klubën të na, është ajo, ndodha, jo. Janë njerëz të cilët i kanë fituar parat me ndjerës, nuk diskutohet, dhe thala trenerët duhet me respektuar, që ata, pa ta dhe mohon futbol, kishte qenë me qenë shumë shtirë më zhvillu. Edhe ma herët edhe tash duhet me qenë gjithë na falenderu, se duhet me falenderu gjithë mohon për ata që i të gjojnë koha, po do në mjetë të tyne me qenë drejtë, më në konrept edhe po, e thadhe treneri është shumë keq kur një njeri i cili ka bu do porë edhe nështë ta futbol ma herës ka qyra televizion edhe vjen të ty këtë dhëtë me lujtë apo kështë dhëtë me lujtë. Kjo është edhe mshme. Edhe unë mendoj se trenerat janë viktime të tyne njerëzve të cilet qyrin me manipulua apo me udhëheqë edhe ekipën si trener. Ka problemet ndryshme në për ekipe se vinë njerëz me bizniset ndryshme, vinë lejtor me interesat ndryshme edhe ai duhet ta bën të duhet me lujt apo duhet me lujt se ka or ky apo duhet me qiu ka kanë njerëz përfitime të ndryshme edhe ka trenera të cilët nuk e tolerojnë ato dhe vjen deri te problemet që po ndodhin. Unë nëpërmes televizionit ju kisha bëu apel se ti dojnë secili detyrat e veta, të rrinë pranë detyrave të veta atyre që ju takojnë detyrat e veta. Mos ta merr kërkush obligimin e kërkuin apo ta merr secili obligimin e vet dhe përgjegjësinë e vet. Ai si kryetari ta merr përgjegjësinë e vet, shtabi ta merr përgjegjësinë e vet, lejtori përgjegjësinë e vet. Nuk mundet një kryetar me i territorët e mi me li përgjegjësi çka u bë. Unë jam ai që do përgjegjësi ty zot nisë tim që pagu mu trener. Ata dhon përgjegjësi para me, unë do përgjegjësi para te. Kjo shkon punë, kjo punë është e lidhur. Ti nuk mundesh me i me komuniku që është duhesh me lejtori të mi sa ti mundet trener. Ti li përgjegjësi me. Unë s'ta kam kryer punën se trener, se unë e marr. Unë jam ai trener, edhe unë sot kam ekzistuar, nëse jam diku trener, unë e mos suksesin, unë jam ai që marr. Suksesin e marr lejtori, ti me mua ki punë. Trener diçka s'po funksionon. Unë jam ai që do përgjegjësi ty, lejtori do mua përgjegjësi mua. Nëse kjo shkon zinxhir dhe lidhet zinxhir, unë mendoj që nuk kam pas problem. Mos rezultat të mos rezultat ka shumë faktorë që ndodhin. E bjen rezultatin apo nuk e bjen rezultatin. Po është mirë me qenë punë të ndonjë. Me ditë se cili pozitën e vetë, se ku qëndran apo qka duhet me kry. Unë mendoj se kështu kishtë me jetë shumë ma shpejt për para. Ndalim pak të transferimet e dritës, Fisni Kërçeli ka qenë i njerë i dur për këto transferime, i ka për të gjitha, janë larguar shumë lojtarë, njerë i për tyre ka sfjet regja,
top golashënuesi i skuadrës së Dritës dhe janë transferuar disa lojtarë të tjerë si nga Shqipëria apo ashtu edhe portierë. Po tash nuk e di faktin pse janë larguar. Mendoj se mbos aty një informata që ka kam apo ata vet interesat e tyre nuk kanë gjetë gjithë përbash sa i përket të hollave apo të mitën. Mendoj se për Dritën është humbje e madhe që larguar dhe kemi Sufi edhe drejtori sportiv i cili ka dhënë jashtëzakonisht kontribut madh në Dritë. Nuk e di se çka ka ndodhur, por e di që nuk ka ndodhur një gjë e mirë, nuk është mirë. Drita ka kapacitet edhe ka njerëz cilët për momentin janë afër, që i dhojnë parë, dhojnë të holla, që janë shumë të fortë edhe kanë budget. Unë se kam informatë, e zakon është mirë. Uroj që ta bëjnë zgjidhjen e duhur, se i përket këtyne dy pozitave, se duhet me qenë korrekt, duhet me bo. Kam dëshirë Dritës se Dritë kum lujtë vetë edhe kum kalu një periudhë, e zakon është mirë, ndashtë është klubi, i vetëmi që unë asë njerë nuk du të arëj, edhe pronarën e Dritës ku kanë qenë gënerë, gjithë morë ku me përmen, është ta bona i tjepër, ku me përmen familjen e Selamis edhe klubin e Dritës, dhe të tëre tonë në kohën më të fështirën, mu ka gjinë Selamia edhe Drita. Nuk kam dëshirë me po Dritën në kësi krize, kam dëshirë dhe kam shpresë, jashtë zakonisht modhe, që këtë dalin për krize, po rej që ta gjenë zgjidhe mbrana Kosovës. Mos t'i shpëndojnë shumë krahte, po t'i shpëndojnë shumë t'lipin të një trener i cili ndoshtë alikin e Kosovës atë televizion se ka pas njerë. Se li e më morë, është problem. është problem me orë në gjithë kampionat një trener i Shqipënisë. Ka trenera këtë të cilët mujnë mi dollë në dim Dritës. Oke, shkojmë me kronikën tjetër Prishtina Ferizaj 0-0. Qeqa, po e njësime ty, ishte pjesë e komentimit të mbrëm? Tek Prishtina edhe Ferizaj. Sinqerisht, ka qenë një loj e cila është definitivisht ofenduese për tifozët, është ofenduese për Superligën edhe vetë për Prishtinën që tashmë po më duket i ka mbetë vetëm historia, nami, emri i madh, mirë po as pak të reflektoj gjithë atë histori për cilën Prishtina ka luftuar, ka shmëzuar e tjerë e tjerë. Du të ndalim pak të këndeshja. Afrim Tovrlani ka shku me detyra bashkë me lojtarët edhe shqiet që i ka realizu taktikisht në mënyrë perfekte. Qka ka bu që më ka bu për shtypje është e kalon bank Rezev Karabegun, i cili është lojtar teknik edhe nuk angazhohet në repartin defensiv edhe ka zavendësu me Kaçikun, i cili është një prej lojtarëve fizikisht shumë i përgatitur në Superligë. Në anën tjetër, Afrim Tovrlani ne dim që është një trener që e adhuron lojen ofanzive për drejtë sa dhe është tifoz i Barcelonës. Edhe të themi ne që nuk arrin të bëj lojt bukur, mund të mashtrojmë veten. Mirë po, kaq do të këtë fond lojtarve e ka pas për ballë Prishtinës. Ai nuk ka shku që të bëj lojt bukur, ka shku që ta shkatroj lojen e Prishtinës, t'ja zër frymën një gjithë që dhe arriti. Në anën tjetër, sulmet i ka bazu në kundërsulme, po ashtu edhe një detaj shumë interesant që nuk ka leju lojtarët e ti të bëjnë avantura në teren, do të toleranca në teren. E kemi parë, pozicionimi lojtarëve dhe në 15 metra ka qenë larkësia njëni me tjetrin. Edhe për atë po thëmë që detyrat që ja u ka dhonë lojtarëve dhe bashkë cilat i ka realizu në mënyrën perfekte, ka arritë që ta marë një pikë shumë transishme. Trener, e përmeni edhe zotri Afrim Tovrlani në intervjisë pasë ndeshjes, ka ardhur për një pikë? Po, të e pasë parasysh që Prishtina është një super fuqi, edhe një ekipë shumë homogjene, e cikull dhe treneri ka dy ekipe që mund t'i futë ndeshje, është normale që grupi lojtarve që ka Ferizaj për duftë qaset ndeshjes defanzive, edhe të kërkon eventualisht një kundërsullëm. Kemë shikun kënë ndeshje, me të vërtet është një ndeshje pikluse, është pikluse pasi që e dim kush është Prishtina edhe është e kuptueshme kur t'lush tjetër është atmosfera kur t'lush në stadion Prishtinës, tjetër është atmosfera kur t'lush stadion Flamurtarit. Vet adrenalina, vet psikologjia lojtarit ngritet 100%, e kalon mbi 100% për shkak se kushtet, rrethonat, reflektorat, është diçka manice, është diçka evropiane edhe detyron me bëhet diçka shumë mrekullueshme. Atë e bën lojtarët e Ferizajt u motivun kurse lojtarët e Prishtinës janë vendas edhe duket që gjithë një kanë kërku fushën, edhe ka qenë një problem fusha, sëtë ka orë fusha, po si duket, jenë edhe problemi tjera, por objektivi i Ferizajt u arri, unë përgëzoj Ferizajnë, edhe besoj që Ferizajnë ndalë ka ndalë do të këndilët,
kurse Prishtinës i mirë punë e madhe, sepse Prishtina më zgabosh është viti 5-6 që nuk e ka shiju titullin, kurse çdo vend tjetër përveç titullit të Prishtinës është humbje. Është interesant se për shembull trajneri tek Josa çka po e vren një detaj, ndoshta veç mendimim që edhe nuk po din ndryrimet i bëjt lojtarëve, zëvendësimet. Shpesh e kemi parë momentin kur është dashur që të reagojnë nëpër situata ose të menaxhoj situatat, këto ndryrimet, zëvendësimet i kanë dalë të dështume. E kemi parë rastin konkret për shembull në takimin kundër dritës që e kishte për Superligën, më falni, për Superkupën e Kosovës. Po ashtu nuk e kuptoj pse një detaj që e kanë vrejt, pse Xhamal apo është një mbrojtës i krahut të majtë. Nuk e kuptoj pse ai kërkon prej tij që të shkojë mes fushor sulmues, diçka që po dështon totalisht edhe krahu i majtë do të thotë i Prishtinës është krejt falc. Për dallim prej krahut të djathtë që funksionon perfekt. Pra nuk gjen kur farë zgjuhet përbashkët me lojtarë të cilët i kanë dispozicion. Edhe nëse ka dështu Prishtina, është komplet faj i trajnerit, mendime e më. Trajner, dasim pak kartarizajnë dhe punën e afrim të volanit, si po duket? Po afrimi maksimumi Ferizajt ka qenë kë, pas shumë probleme që ka posë Ferizajt si shimi mësuna, janë organizuar disa skuadrat që gjithmonë kanë probleme në fillim të kampionatit, për afilimit fazës belaldore, afrim të valon e ka marrë buon të rizojnë me shumë probleme, këmë thonë edhe gjithmonë në atë ekipi cila përzijet politika edhe politikonat, se ata politikonat së fëtimin dhejtë politikën dhe lemë sportin, të e kam prishë edhe sportin dhe se të po përzijen, kështu ka ndodhë me pesën vjetë, politika ka qitë pesën për ligës, kështu ka më ndodhë ka pas probleme Ferizaj, kështu ka probleme Liria e Prizrenit, dhe unë më ndaj se politika duhet me pas larkë durët, larkë sportit. Nëse më ndihmohet, duhet me ditë që më ndihmu, po më përzije edhe me diçka që nuk ju takon, nuk është mirë me hi aty. Si të që tjetë, më ndaj se Ferizaj me shumë probleme, po pas një afrim të Veloni si trener me përvoj, e ka analizu Prishtinën, se realisht me Prishtinën, si t'i bjerë me Prishtinën me lujtë veç emni Prishtinë, duhet me kun 1-0 për Prishtinën, me konë sada normale, që është Prishtina, që është desh me qenë Prishtina. Po, e ka ditë që ka një kundërshtari është zakonisht të fort, i lunë një teren i cili shumë lejtarë është i ronë, për shumë lejtarë që është barë në ngarkes për me lujtë stadion të Prishtinës. Mendoj se me lojë shumë të meshme, me një taktikë shumë mirë të vendosë në fush me në pozicionet lejtarëve, ka rritë me meritë një pikë, cila për me nëjë për Ferizajnë është pikë shumë e malë, kunder kurse për Prishtinën është deshtjen i malë. Lërën, klasim pak për ndeshën, tuaj që avatër në lopën, ende nuk e kemi kronikën gati, por të kënaqëm me një pikë? Sigurisht që jemi kënaqëm me një pikë, pasi që ndeshën nuk e kemi fillu, edhe është mirë lopë e ka posë iniciativën ato minutët e parë, edhe ka mund shumë letë me në ndërpu, shpëtë unë pastaj të kalu koha, pa të mëna rastë të tona, unë nuk arretëm me shënu, në pjesën e dytë e kemi posë me shilohën një rast shumë të mirë përshënim, ku e qëlloj traversën, pastaj edhe për flamurtarin është një pikë në këto momente është shumë e mirësohë. Jemi pa umbje ndër? Jemi pa umbje, jemi një ekipë rishtas e komponume, me lojtarë që kanë orë 3, po këtë lojtarë të rishtë që kanë orë shumitë të ty nuk ka qenë tetën për me lujtë, edhe kanë të regu që shumë kanë gabu shumë ekipe me ata lojtarë që s'kanë lujtë në për ato ekipe ku kanë qenë. Klasim pak për rastin të tha që njerë tha që ka dhe ndërheqje përshka këtë pagave, që që përndodhe? Me soj Dion, edhe që kemi bisedu me trenerin, a i nuk ka dhe ndërheqje prej klubit, po e ka jep një afat caktum presidentit dhe rikur do të më pagu pagat, ose për ndryshën nuk mëj me kërku maksimumin prej lojtarëve. Pas ta i këto përtalët, ku i kanë ato burimet e veta, nuk e di, pak i fryin lojmet, po... A gjithë shkanë regull të? Gjithë shkanë regull, ka qenë korrekt, i ka pagu poga që kam qenë nga pambetuna, ta shpresim për të ti tashmet me i përkryje dhe nuk gjithë që është në regull. Ata që ku zëndërë nuk kemi shumë kohë, shkoj me kronikat Gjilani, Balkani dhe Trepqa 89 Drinica. Nisim e ty për Balkanin, si po duket Balkani, isë sa Mr. Magjaj? Po, mendoj që është një ekip shumë homogjine, një ekipe që dhe të them të drejten ka investu kretori Kaboshi, Arsim Kaboshi shumë dhe ka dhonë shumë për këtë klubin e Balkanit. Është një djallë serios, një djallë i përkushtu maksimalisht për futbolin, e dënë shumë futbolin edhe ka pos nevojë Superliga
për një arsim Kaboshi, prandaj unë e përgëzoj. Ka kriju një ekip shumë të mirë dhe shumë homogjene. Tjeni të bindur që do të jetë Ballkani do të jetë në grupin e 4-5 ekipeve shumë të mira. Në mesin e grupit të Ballkanit ka lojtar të komponuar në mënyrën më të mirë të mundshme për shkak se janë lojtar me përvojë djemtëri. Duhet të përmendi për shembull portierin Rugji që ka përvojë të jashtëzakonshme në Super League, qendërmbrojtësin Visar Berisha, kapiteni që është shpirti dhe zemra e ekipes, e kena Masandej Kukaj, Besnikun, edhe Arbër Potokun, them një katërsh e jashtëzakonshme në vi. Është një djalë mes fushor aty që kalon shumë pozitivitet gjatë punës sa kombone Gentrit Elezaj, jashtëzakonisht një lojtar i mirë, një lojtar i nivelit që i luan 90 minuta, nuk e hup asnjë top, është shumë karakteristik lojtar, Egzon Shabani me përvojë, një Blend Baftiu, ekstra djalë, Topalli Sulmus, është Durim Gashi, Sulmusi Kraj, tjetër ekstra, Lart Emini, jashtëzakonisht lojtar i mirë, edhe shumë lojtarë tjerë që i ka në bankë dhe arma kryesore e Ballkanit është banka shumë e fuqishme, sepse trajneri ka në dispozicion në çdo moment ta fut cilin don lojtar. Dihet që çdo lojë që luan Super League, asnjë ndeshje nuk është e njëjtë. Të gjitha ekipet që luan kërkohet një filozofi ekstra tjetër, sepse nuk mund të luash sikur kundër Bilbylit, sikur kundër Feronikelit, sikur kundër Ferizajit apo Trepçës, sepse vetë niveli dhe sistemi dhe strategjia lojës që e bën kundërshtarit dhe Allampi kundërshtarit, prandaj pikrisht këtë e ka Ballkani. Edhe së fundit është ardhur trajneri me përvojë Sami Sermaqa, i cili t'i uroj shumë sukses. Edhe jam i bindur, edhe keni më bindur edhe ju që Ballkani ka më qenë mesin e 4-5 ekipeve më të mira së Superligës. Trajneri ishte tek Ballkani e bët këtë skuadrë që është tani, ishte tek Trepça 89 e bët skuadrën që ishte dhe u shpall kampion. Shpresoj në të dyja po, këto u largua. Shpresoj që do të jetë fati dhe Ballkani të bëhet kampion si Trepça. Thashë se i kanë fillim. Qysh është filozofia, mençuria, teknika dhe taktika e lojës që organizon trajneri për një ekip? Qysh e formon ekipin homogjene? Qysh e krijon psikologjinë mrena në shpirt lojtarit? Është psikologjia dhe pozitiviteti një trajneri të din ku më tërhek. Situata kur jam tërhek unë ka qenë shumë pozitive dhe shumë e mirë për klubin. Prandaj edhe jam tërhek. Prandaj edhe po shihin rezultatet që janë pozitive. Nuk duhet me dash ekipën veç me kon aty. Duhet me dash ekipën më tërhek dhe me pas sukses ekipa. Për shkak se Ballkani numëron 1560 banorë Suareka. Madh vlefshëm është Ballkani me Suareka, me qytetar, me shikues e me stafin e me lojtarë këtej se një bekim. Bekimi ka veç 75 kg. Ata peshoj shumë a shumë. Prandaj për të mirën e Ballkanit, për suksesin e tyre, kom sakrifiku të gjitha ato 2 muaj edhe ato 8 muaj të suksesit i kum gjun uj veç për suksesin e Ballkanit. E përmene sakrificën, po së ishte e dhimshme ta merë një këtë vendim? Po, shumë e dhimshme të e pas parasysh se ti kryon diçka prej zeros. Edhe fund Super League, punon 2 muaj pa ndër prejr, me 2 stërvitje ndrite, kryon një grup shumë homogen, djem shembullor, tjeni të bindën që jenë djem që është knatësi me punu me ta, djem shembullor, unë jëmë knaq për ta dhe sot për malona për ta, edhe gjithmonë do t'i duaj ata djem se meritojnë mi dasht, edhe gjithmonë do t'i jam fan si ty në 8 bon kampion, Ballkani, edhe nanën tjetër udhëtësia që dha më ka përkraj jashtë zakonisht shumë, edhe që dha në asë një moment nuk kalonën të erin 3-4 sabajt, të më thirë presidenti nuk kime shku, kime nejt, për ata e përmen edhe rastin e Bekim Jusufit, unë e kom pas rastin kur presidenti i kom shënimet, nuk ka thirë të erin 3-4 sabajt, nuk të lo me shku, më ka thirë kapiteni Visar Berisha, dhe të herëm ka thirën, po unë e jam ajtë që kom menu ma pozitiv, edhe unë e shumë ma shumë se ata që nuk shojnë, sepse unë jam i zemrën ekipës, edhe jam u dhecë, komandanti i grupit që e kom u dhecë. Prandaj, viktimizimi jem është për dobinë e soj dhe po shihet që është shumë pozitivë. Që qatë klasin tash për Gjilani, falim për Ballkanin, një Gjilan, kjetë ndryshën nga sezoni kaluar. Po, edhe pse dinë shumë mirë që shumë lojtarë janë largu Gjilanit edhe zëvendësimi duket që po bëhet pak më i vënshëm, kërkohet ko. Unë personalisht më pëlqen trajneri Sedat Pajaziti, është një trajneri cili dëshiron që ndoshta është në gjendje sakrifikoj shumë lojë, shumë pikë vetëm për dru futbol të bukur. Për ato e përmenda edhe bashkëjetesën në futbol, kërkohet edhe tek skuadra e Gjilanit që lojtarët të bashkëjetojnë njëri me tjetrin, po shihve që nuk janë duke kuptuar fare njëri tjetrin, si reporti defanziv, mes fusha, ashtu dhe sulmi. Sidomos tek, për shembull, e dim shumë mirë që mes fushorët janë vizionar të lojës edhe interpretues të gjitha ti vizionit që
po mundohet të krijoj Gjilani, janë sulmuesit një gjithë që nuk po e bëjnë, nuk po ka finalizime. E kemi pa 5 gola I kanë marë, 5 I kanë shënuar dhere më tani. Pra, kur po lunë Gjilani, po ka gola, ka do të thotë prodhim. Mirë po, unë mendoj që shumë herët flasim për Gjilanin. Fakti që e humbjen e pare pësoj me Balkanin, në gjiron e 5, tregon që janë skuadër stabile. Edhe pse është herët që nga vetë trajnerit kërkot që Gjilani të bëhet kampion. Mirë po, si që po duket, ky kërkon që ta logarit Gjilani në top 5, shem, me atë loj mentaliteti është duke funksionu. Trajnerit, flasim pak për Drenicën. Një skuadër e njësi mirë. Drenica si gjithë, që është me stabiles, u pikuna se pretisht, që këne mund dikon, menoj se sot ndeshëm me Trepçen, Drenica gjithmonë ka të regullë ndeshët mira një trovit. Kemi qenë edhe në një vjetë, kemi qenë edhe me Lirikon së bashkë, kemi lujtë, kemi të regullë gjithë ndeshët mira, një Drenica cila lunë, dashta prej ekipeve, Super League, lunë futbolin më të bukur, jashtë zakonisht mirë edhe ajo ndashta edhe është rezultati I dyne. E kanë një stil të lojës të veçantë, cila për mendimin tëm është përsyje bukur shumë edhe është e pamundshme e lojë mirë e tyne që po shfaqin mos me sjellin ndonjë rezultat. Po sa do të jetë Drenica e fortë për të luftuar dikon më anë është pyetje e madhe sepse varet për shumë faktorëve. Drenica nuk ka cilësi apo nuk ka numër të lojtarëve të futbollistëve të madh në rond cilësor, ka bonkë ndoshta të varfër. Duhet me punu me që ata lojtarë që I ka për momentin, edhe pse është herë të fitit, por një Drenicë e cila gjithmonë mes tabeles me një futboll jashtëzakonisht mirë. Erik, takueni në fundjavë me Thernikelin, çka pret? A pret të vazhdoni këtë curi fantastike? Ndeshje të vështirë, shumë pret. I keni disa ndeshje të vështira atë? Ja, është ndeshje të vështira për flamurtarin ka qenë prej ndeshjes, po, se në fillim kemi qenë prej gjithë sportdashëve kosovarë. Pe gjithë opinionistëve, pe gjithëve kemi qenë outsider. Edhe prej ndeshjes së parë kemi pasur probleme me Ferizojën, pastaj me Dritën, se po harrojnë shpejt, tash I kemi bërë do pikë edhe harrojnë, po deri te këto pika kemi ardhur me shumë mund, edhe me Kekun ka qenë ashtu ndeshja më e vështirë që kemi luajtur deri tani. Normal, jo te këtyn ekipe pak më të vogla se janë, ka qenë shumë ndeshje e vështirë, edhe pse është fund tabelës. Po shpresojmë me Fernikelin me qenë ndeshje e mirë për neve. Edhe nuk menoj që tash na edhe pse kemi bërë këto pika, nuk menoj që kemi me u fut me që na çargonin sportin me mytën me Kelen me luj. Çat na do futem me koncentrim maksimal ndeshje, të respektu deri në ato sa e meriton me respektu Fernikelin si ekip, me lujt lojën tonë që na kemi ndruar e ndëgjova këtë edhe trenerit që thotë kur lunë me ekipe do të me përcaktuar se me kë lunë e që lunë. Na deri tash nuk kemi ndru sistem, kemi lujtë me një sistem edhe me një strategji e kemi. Deri tash na ka dollë mirë edhe shpresojmë na dollë edhe këtë ndeshje mirë. Kështu që Fernikelin edhe me një barazim besoj që kemi qenë knaqë me ta. Si qa në fundjavë kemi dy super ndeshje Balkanit Trepça të zënën një ndeshje mirë, po ashtu edhe Drita Prishtina. Tash Drita Prishtina, në fakt Tek Drita e dim që për drejtësa skuadra tjera kam pushu agan, këta Drita vazhdimisht kanë qenë qarkullim njëri me tjetrin, në përgarat të dhëtë ndërkumtare, edhe personalisht mendoj që dhe lodhja e ka bërt vetën. Tani, problemet e brendshme dhe klubit pa tjetër që janë reflektu edhe jashtë. Do të si përfatësir shohim disponim totalisht të kundërt me sezonin e kaluar. E diskutuam punën e Bekimi Sufit, tis një kërqeri po ashtu, të cilët deri më tani ka funksionuar në mënyrë perfekte, mirë po duhet pyetet edhe disponimi i lojtarve. Për mendimin tim tash të Bekimi I Sufit veç po të mundohet pak, ai e ka dëshmu që nuk është në gjendje të punojnë presion do 70 pikve, presion edhe të medjave, edhe në presion kur situata është shumë... Kështë presion me media? Po, kur situata është shumë e keqe. Po tani, e dim shumë mirë është trend në Super League që të ndrohen trajnerët, një do të ashojmë në një klub tjetër ndoshta, se dipse kam një bindje që në Prishtinë të të shkoj, nuk e dipse, po do të ashojmë prapë në një skuadër tjetër, sepse këtu qarkullojnë trajnerët në Super League, edhe do doja që pse jo mos shkojnë edhe në superiorën e Shqipërisë. Tani, Drita ka krizë të brendshme, trajnerë kryesi. Prishtina I ka të gjitha mundësitë
duke fillu prej fondit të lojtarve që të bëhet kampion, ata edhe individualisht, por edhe nëse i marim si klub, mund të funksionoj njëri me tjetrin edhe prap se prap nuk po ka rezultat. Kështu që do të luajnë dy skuadra të cilat i kanë krizat në verzionet e veta, se si do tjetë rezultati, idejnë nuk e kam. Vetëm e di një gjithë që Drita, deri sezonin e kalum, shpesh ka kthy rezultat. Ndo shta e ka fillu me humbje, por rezultatet i ka kthy, njëjtë ndodhi edhe kur luajtin Superkup me Prishtinën. Pjesën e parë, menduam që Prishtinë. Po, Prishtina ka bërë lojën më të mirë qysh mbas luftës që e kemi parë. Mirë po, Drita e rikthej rezultatin, kështu që për këtë ndeshje, sinqerisht, nuk kam fare ndonjë ide se si do të përfundoj. Veç e di që vëmendja do të jetë shumë e madhe, sepse ne kemi dëshirë që të fokusohemi më shumë në skuadrat të cilat kanë probleme të brendshme, që reflektohen edhe jashtë, por ja që më vje keq, të vjen në këtë gjendje do të thotë Drita, por edhe më keq është rasti i Prishtinës, që kryesia do të thotë ja dhuron dispozicion të gjitha mundësitë e mundshme një trajneri, edhe ai nuk di ti shfrytëzoj. Trener që i qa ma formulej një pyjtët mirë, pse trenerat të Kosovës nuk shkojnë në Shqipëri, por shpesh po vinë ata këto? Po, politika dhe strategia e trenera në Shqipëni ka qasje matë madhe të na, se na që i kena qasje atje. Dhe më thonë ata njerë që i bartin, i dërgojnë, si tha Faruku në fillim politika, se zakonisht e na shumë a shumë po ka ndikon politika në sport se faktor tjerë, na nuk i kena ata. Gjatë trajnimeve dhe këtyne seminarev që shkojnë në Shqipëni, ka qenë edhe Faruko, zakonisht gjithmonë instruktorat në thoi neve nërsy që binëshëm, 100% jeni matë sukseshëm e jo. Si në aspektin teorik që e përpilojnë në një stërvitje, edhe në seminar, si në aspektin teorik që e dëshmojnë për balë tyne, për të balë instruktorat të UEFA-së dhe FIFA-së. Po tash qasja, unë e ma shumë pelu në aspektin genetik, në shqiptarët i në shumë mikpritës, dhe kush do që vjen, nuk në intereson vlera cilësia, në intereson mikpritja, kurse ato që e kena të shpia, nuk mërzitëm shumë se e kena, kur do që e gjojna. Unë me ndoj që i kalu të trenera shumë shkëllqyshëm Kosovë, se mënën me bo shumë ma shumë se trenera që jenë Shqipni, edhe që jenë të punu Shqipni, po nuk kanë qasje dhe nuk mënën të posë qasje, përshkak se ata si veprojnë këto, me vepruna atje, tjesh i bindun që jo me vetur, po me helikopter në këshin këthyve në Kosovë. Atëri, falinderaj, 4 dhe 6 pjesë e misë në këtonë. Falinderaj.